Moment emocionues, Ermiona takon vajzën e saj në aeroport pas daljes nga shtëpia VIP. Rrugëtimi e Ermiona Lekbellos brenda shtëpisë VIP nuk ishte gjatë, por duhet thënë se la gjurmë tek njerëzit. Batutat dhe shpërthimet e saj sot janë hit në rrjetin social TikTok dhe fama e saj është rritur edhe në Instagram, duke e numëruar mbi 91.000 ndjekës. Pas përjashtimit nga reality show për shkak të sjelljes, Ermiona është rikthyer në jetën normale. Ajo është takuar më në fund me vajzën e saj Lisën. Momenti është filmuar nga personat që ishin në hollin e aeroportit dhe më pas e kanë shpërndar direkt në rrjetin social TikTok. Ermiona përqafon dhe puth me mall të voglën e saj, të cilën e ka përmendur shumë shpesh brenda shtëpisë. Pas daljes nga shtëpia VIP ajo ka bërë një reagim në rrjetet sociale duke shprehur ndjesitë e saj në rrugëtimin dhe ngjarjet e krijuara brenda shtëpisë, teksa falenderon Luisin pasi qëndroi pranë deri në fund. Ermiona shprehet se ajo mundua ta bindte që ajo të qëndronte, por ajo shprehu dëshirën që të largohej.